Ky dyqan në pjesën veriore të Virginias, dikur ishte shumë i frekuentuar, duke shitur biletat e transportit publik për rreth 200 njerëz në javën e parë të çdo muaj. Covid-19-a e ndryshoi këtë. Yesterday just we have one customer. Dje kishim vetëm një klient. Rënja e shitjeve ka një ndikim të madh ekonomik. And with a big impact. Rënja e numrit të njerëzve që udhtojnë në punë ka bërë që të bie me 52% aktiviteti në stacionet e transportit publik në Virginia në prill në krahasim me periudhën para pandemisë. Këto të dhëna janë të bazuara në raportin e kompanisë Google mbi lëvizjen e individëve gjatë pandemisë së COVID-19-s. Zakonisht e përdor trenin çdo mëngjes, por tani po përdor taksin Uber, kështu që kjo tani ka një ndikim më të madh në portofolin tim. Vizitat në dyqanet ushqimore, dyqanet e tjera me pakicë dhe zonat rekreative gjithashtu mbeten të ulëta. Tani unë e përdor makinën vetëm një herë në javë për të blerë gjërat që më duhen për një javë. Unë jam në shtëpi gjatë gjithë kohës duke ngrënë shumë. Ky nuk është një lajm i mirë për pronarët e restoranteve. Ne tani ndoshta kemi 10% të aktivitetit të biznesit që kishim para pandemisë. Kemi kaluar nga një restorant që ofronte shërbime brenda lokalit në një restorant që ofron dërgesa me porosi dhe ne po mundohemi të mbajmë në punë të gjithë personelin duke provuar shërbimin e dërgesave. Ndërsa grafiku i kompanisë Google për Washingtonin tregon një ulje prej 77% që nga mesi i marsit të vizitave në parqe dhe kopshte publike, që kur pandemia arriti në Shtetet e Bashkuara, këto zona nuk kanë qenë plotësisht bosh. Ne frekuentojmë hapësirat e gjelbra sepse të gjitha kopshtet me lojra për fëmijë dhe objektet e tjera janë të mbyllura. Megjithatë, në zonat e banuara ku autoritetet duan që njerëzit të kalojnë pjesën më të madhe të kohës, mbyllja ngre shqetësime. When I walk in my lobby, I'm Në ndërtesën ku unë banoj, ne po përdorim ashensor dhe hapësira të tjera të përbashkëta. Ne në fakt sa po mësuam se dikush nga personeli i ndërtesës tonë rezultoi pozitiv me koronavirus. Para këtij lajmi mendoja se isha në një zonë të sigurt. Megjithatë, masat e kufizimit të lëvizjes konsiderohen ende si një nga mënyrat më efektive për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Të gjithë syt janë drejtuar nga shtetet që po fillojnë t'i lehtësojnë ato.